Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga fryurja e barkut, jasi ta eliminoni brënda ditës. Fryurja e stomakut është një problem që nuk kurse Ajo ndoth në skënd. Ajo ndodhë në varsi të ushimi që hamë, stilit të jetesës dhe problemeve mjekësore të gjithse cilit. Me gjitha të fryrja nuk është e përhershme. madhja jo mund të eliminojt edhe në 24 orë nëse zidhni këto këshilla. Pini vetë të mui ose qaj, ku njërës si të ndijen të fryr, zakonisht eliminojnë ujnë ose lënqen nga frika se situata do të përkesojt. Zakonisht organismi akumulon ujnë në përpjekje për të shmangur qdo dhe hidratim të mundshëm. Nëse pini shumë u gjatë ditës, trupi do të kuptoj që nuk ka nevoj të ruaj depozitat e uj dhe kësistoj do të ndjeni më të shfryrë. Bananet Bananet janë të mbushura me kalium, një mineral që regulon nivellet e ujt në organizëm. Për më tepër, kaliumi përthith në djeshëm dhe e tepër të atësot djumit, që janë përgjese për akumulimin e ujt dhe fryrjen. Shmangni këto perime. Fryrje e stomaku zakonisht ndodh për shkak të përtitjes të keqe, të karbohidrateve dhe sheqernave. Këto të fundit mund të fermentohen në stomak dhe të lëshojnë gazdra që nëzistin fryrjen. Ekspertës të gjërojnë shmangin e qepës së bartë, anginares, brokolit, lule lakrës dhe lakrës së bartë, mos për typ një qamqakës, Qamqa këzi mundëson për thithin e arit dhe përmban disa mbëllësues të cilat, kur futën në organizëm, shkaktojnë fryërje. Hani Dark Herët, ekspertë të thonë se nësë të dëshironi stomak më të sheshtë, duhet të shmang një ushimet pasorës në të mbëdhjet dhe në njëzet dhe të siguroni që mëngjesin të hani 12 orë më vonë. Kjo do t'i jap mundësin sistemi tretës të rime këmbe dhe të shfryhet. Qaj me gjengefil Qaj gjengefilit është një lëngë shumë i mirë për tretjen, të cilin mund t'a pini që në mëngjes. Kjo pje do të përmirësoj tretjen dhe zbrasë stomakun duke eliminuar fryërjen. Hiqë dorë nga kafja e mëngjesit Konsumi i pjeve me sheqer dhe kafejin ka efekte hidratues kur trupin dihet i dehidratuar, ruan dhe akumulon të gjitha sasit e munch me të ujt që mund të gjej, gjë që shkakton fryurin e stomakut, mos hani fasule. Fasule duen shmangur për 24 orë nësë të dëshironi të eliminoni fryurin e stomakut. Arsyja e është se shumica legumeve përmbajnë molekulet të caktuara që nuk shpërbëhen si që duhet. Për pasoja të fermentohen dhe shkaktohen gazdra dhe fryëri në stomak. Mosani produktet të bulmetit Me kalimin e moshës, sistemi tretës i njëriut, prodhon gjithë një e më pak e nzima tretëse për produktet e bulmetit. Nëse keni fryërje të stomakut, përpichunit të mos hani produktet të bulmetit për 24 orë ha një pjepër. Pjepëri ka efekt shkarkues dhe që shmang problemet e akumulimit të ujt. A i përmban kalium që ndimon në eliminimin e kripës të tepërt dhe shërben si burim natural elektrolitesh. Konsumimi të pruar i ushqimeve me indyr, por edhe stresi, janë dy nga shkashet më të përapurat të fryris në stomak dhe dhimbit e fundit të barkut. Me gjitha të ekspertët kanë identifikuar disa pri të dhimbjeve në këtë zonë dhe fryërjes. Shkachet më të përhapura të dhimbjeve dhe fryërjes Fryërjet në stomak dhe dhimbjet në pjesën e poshtë me abdominale janë shumë të përhapura mes njërsve. Në raste jo të shpeshta, këto probleme janë normale. Me gjitha të ka raste kur ato përbëjnë shkas për shqetësim. Për shëmbull, fryurja mund të ndodhë për arsye të problemeve shëndetsore. Bëjt fjarë për konstipacionin, gjeshëmërin e lartë da laktozës apo glutenit, inflamacioni, që e traktit gastrointestinal, që në zorë, dhimbet menstruale dhe prania njëtësisti në vezore. Si pas ekspertëve, Fryrit e dhimbjet në pjesën e posht me abdominale, ndodhin më shpesht e këfemrat. Në shumë raste, fryrit dhe dhimbjet nuk burojnë do mëzdo shmërisht nga stomaku ose organet riprodhuese. Këto dy simptoma mund të ndodhin edhe për këto shkache, allergjit ndaj barnave, efektet të ansore të disa i lacheve, hernja, infekcionet urinare, gurët në veshka por cilat janë trajtimet më të mira naturale kundër fryrjes. Si pas ekspertove, këto janë mënurat më të mira për të zgjithër fryrjen e barkut. Ecia, aktiviteti fizik vëzorët në lëvizje dhe rjedhimisht dimo në qlerimin e gazdrave të akumuluara në stomak, për më tepër, ecia funksionon edhe kunder konstipacionit. Fibra në mënyrë graduale Ngrënja graduale ushqimeve të pasra me fiber dimonë në parandalimin e konstipacionit dhe fryërjes. Doza ditore rekomanduar e fibrës është 25 gram për gratë dhe 38 gram për burrat. Me gjitha të duhet të tregoni kujdes me fibern, sepse konsumit të pruar i saj mund të shkaktoj më shumë gazra dhe fryërje. Më shumë ujë Ekspertët rekomandojnë së e pjeve të gazduara me uj. Këto pje shkaktojnë shumë fyrë në stomak dhe për më tepër janë të pasura në sheqer. Ushqyërja e regullë. Njërës i zakonisht ndinë më të fryrë kur hanë një vakë të rëndë. Kjo mund të shmanget nëse njëri u konsumon disa vakte të vogla gjatë ditës, të cila do të mbajnë sistemin tretës në lëvizje. Për të shpejtë e ushimit, lejon gëlltitin e ari dhe akumulimin e ti në stomak. Pirja e lëngjëve me pipës, gjithashtu lejon akumulimin e arit në stomak dhe rjedhimisht fryërjen. Kujdes me kripën, kripa e te të mund të shkakto një akumulim të math të lëngjëve në trup. Një gjërë tjë do të shkaktoj ëntje dhe fryër në stomak, këmpë dhe duarë. Nëse keni fryurje barku, ja që duhet të pini. Fryurja e barkut është një ndjesti vërtetet mershme. Në një kohë kur do të duke sa më e dobet, barku të të regonë si kur ke edhe 5 kile më shumë. Përveç kësaj, është edhe një ndjesi pare atije që të mërzit gjitë ditën. Por ka një lajmë të mirë për këto që regullimet të vazhdueshme dhe të bezdistura të barkut. Gjithmon baj mënd që ne jemi të farham, trupi reagon në mënyrat të ndryshme, në varësti nga ushime që fot në të, epse shumë ushime dhe lëngje mund të shkaktojnë më shumë fyrjes dhe të tjerat. Por cila është pia që duhet të pini gjithmonë, sa herë që ju të keni fryrje barku. është qaj i gjingërit. Gjingëri është të mrekulueshëm për të eliminuar fryrjenë. Studimet kanë treguar se kylloj qaj dimonë në blokimin e enzimave dhe gjeneve që i shkaktojnë trupit inflamacion. Qaj e gjingerit është gjithashtu i njohur për qëtësimin e problemeve të ndryshme shëndetësore si dhimbje të alzheimerit apo probleme të ndryshme të iritimit të zorëve. Qaj i gjingjerit është i shkëllqyrë për t'ju shtuar dietës, sidomos nëse fryrje të barkut i ke një kronike. Nëse shia e gjingjerit të duket pak e fort, shtot disa pika limoni për të bërë shien pak më të but. Një filgjan qaj gjingjeri në dit pas pak kosh, do të eliminoj fryrje në kretësisht. Një po para se të, të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!